Nuk është koha e dyshimit, sot është koha e veprimit, shprehet ish lideri demokrat Tani Berisha një ditë pasi u mbajt Kuvendi Kombëtar i thirrur prej tij. Kohët e fundit kanë qenë të mundueshme dhe të vështira për Partinë Demokratike, shkruan Berisha sot në një postim në rrjetin social Facebook, duke i referuar betejës politike me kryedemokratin Bashat, të cilën e shkarkoi në Kuvendin e Djeshëm. Në të gjithë së bashku, delegatë militantë dhanë përgjigjen më dinjitoze, më të bukur dhe më madhështore, dje në përmjet mbledhjes historike të Kuvendit Kombëtar të rithemelimit të Partisë Demokratike, thirrur nga delegatët, shkruan ish kryeministri. Sipas tij, sot nuk është koha e dyshimit, është koha e veprimit. Ai ftoi çdo që do t'i bashkohet Partisë Demokratike për të vazhduar betejën kundër të keqes që ka mbërthyer Shqipërinë tonë të dashur, shkruan ai. Sipas Berishës, qeveria drejtuar nga Edi Rama ka shkatëruar Shqipërinë, ndërsa ka përdorur edhe Luzim Bashën që ka mbështetur duke tratuar demokratët. Natyrisht, kjo është një farë justifikimi pasi Berisha vetë ka caktuar Luzim Bashën. Vendimi i Kuvendit për shkarkimin e Luzim Bashës do të kalojë në votim në bazë në datën 18 dhjetor, ditën kur Basha mban Kuvendin Kombëtar. Nuk dihet se ç'do të ndodhë më 18 dhjetor. Të gjithë përjashtojnë njëri tjetrin. Të gjithë vendimet e Kuvendit Kombëtar të 11 dhjetor, përfshin ndryshim në statut, do të shkojnë në gjykatë, aty ku pritet të fillojë dhe betejë ligjore nëse gjykata do ta pranojë rastin, sa kohë që ka një statut të depozituar me logon dhe vullnetin e partisë. Për gjithë këtë proces, Kuvendi ka miratuar dhe një komision rithemelimi për 29 anëtarë që pritet të marrin në dorë drejtimin e partisë deri më 22 mars 2022, kur do thirret një kuvend i ri. Se si do vijoj puna e këtij komisioni nga 11 ditë më pas dhe çfarë ambicie mbetet ende e paqartë.